Zbuluar Shqipërinën një javë dhe gjithë emocionin dhe përjetimet e përditshme zviceriane Blik i ka pasqyruar në një artikull. E sigjuron lexuesve të saj që në titull që të vizitojnë Shqipërinë tani. Turi nis nga Tirana, kryeqyteti plot jetë dhe ngjyra siç cilësohet në artikull, ku mund të shijosh jetën e natës, të zbulosh restorante të mira dhe sigurisht historinë. Beratit e Gjirokastra janë në listën e sugjerimeve për veçantinë ndërtimeve dhe lagjeve që nuk i gjen kund tjetër e që mbrohen nga UNESCO. Nuk mund të mos ishte në listë Budrinti, një nga parqet më të rëndësishëm ekologjik të vendit, për të zbuluar mënyrën e jetesës së një qytetërimi antik i cili ruan rënojat e tempujve, teatrove, rrugëve dhe kishave. Për turistët e aventurës dhe ata që duan të jenë më pranë natyrës, sugjerohen Alpet e Shqipërisë, ku mund të zbulohen luginat me pyjet e dendura. Ofertës turistike nuk i mungojnë as plazhet ku veçohet Himara me një bukurie origjinale që nuk mund ta gjeni në shumë destinacione pushimesh.